është një krim i rëndë, një mjet lufte që Serbia e ka përdorur gjatë periudhës së luftës. Dhe në këtë drejtim, sipas raporteve vendore dhe ndërkombëtare, është konsideruar që rreth 20.000 persona janë dënuar seksualisht gjatë luftës në Kosovë. Si Qeveria e Republikës së Kosovës, që nga fillimi i mandatit, kemi ndërmarrë veprime konkrete për të adresuar krimet e luftës. Siç jeni në dieni, Qeveria e Republikës së Kosovës e ka themeluar Institutin për Krimet e Luftës, pra ku do të dokumentohen dhe do të verifikohen e hulumtohen të gjitha krimet që kanë ndodhur në Kosovë gjatë luftës. Po ashtu kemi mundësuar rritjen e kapaciteteve në Prokurisë Speciale për adresimin e krimeve të luftës, e gjithashtu kemi mundësuar gjykimin mungesë, duke pasur parasysh që Serbia nuk i dorëzon kriminalët e luftës. Kosova jep një kontribut të veçantë. Kjo është një ditë kur respektojmë dhe nderojmë memorien kolektive për atë çka ka ndodhur në Kosovë. Vini 700 të mbjetuara dhe të mbjetuar të dhunës seksuale tani më është njohur statusi të mbjetuarve dhe Kosova në nivel global jep një model të veçantë të reparacionit administrativ për të mbjetuarat, i cili nuk është në asnjë mënyrë kompenzim i humbjes së tyre, por vetëm njohje e humbjes dhe njëkohësisht ngrit zërin për gjitha ato dhunime seksuale që aktualisht, momentalisht, janë duke u përdorur si mjet lufte në të gjitha vatrat e luftës në mbarë botën. Ne nderojmë kujtimin e të mbjetuarave dhe njëkohësisht bëjmë thirrje që angazhimi i gjithë liderëve botëror dhe liderëve botërore për t'i parandaluar dhunimet seksuale si mjet lufte.